Sot jemi në L'Oréal Day dhe kemi një klienti që do të aplikojmë borën e rënje dhe fije. Përdorim më 7:11 dhe 8. Pasi kemi marruar me procesin e borës, do fillojmë me procesin e fijeve. Pasi kemi hequr aluminat, do fillojmë me procesin e tonerit. Ky është rezultati final, aplikuam borën e rënjë, fije edhe toner në fund.